bashku në studio për të vazhduar dhe për të folur për çmimet Oskar, për të bërë një koment pse jo dhe të filmave. Absolutisht. Dhe për këtë na vinë në ndihmë dy regjizorë, unë kemi sot në studio Andamion Murataj dhe gjithashtu në linjë të drejtë për drejtë kemi edhe Kreshnik Saraçin, u them mirëmëngjes të dy të ftuarve, dy regjizorëve, të cilët me siguri do të kenë shumë për të folur edhe për të thënë në lidhje me çmimet dhe me ata që ishin dhe protagonistë gjatë kësaj mbrëmje. Kështu që mirëmëngjes të dyve, faleminderit që jeni me ne sot në studio. Le të marrim fillim nga juve që të dy. Fillojmë me ty Andamion këtu në studio. Reagimet e para. Tani çmimi u dha, pra dhe çmimi Best Picture është më kryesori për cilin do flasim, është Green Book. Ç'mund të themi? Ajo që prite me këtë Oskar që ka qenë build up deri tash, ka qenë fakti që ka qenë një nga Oskarat më kontroversal. Që në fazën parapritëse ishte i pari Oskar që bëhej pa një host, pa prezantues, në një klim shumë të tensionuar të kinemasë amerikane, me kontroversalitetin midis regjizorëve. Flasim që jemi në vitin e Me Too, që ka qenë një lëvizje gjigante që ka pas impakt, ndërkohë që zakonisht dhe e lidhur me Hollywoodin, shumë. Sigurisht, por nga ana tjetër kemi një fuqizim të jashtëzakonshëm të gjigantëve të internetit, që janë Netflixi, Amazoni, dhe është një luftë e brendshme brenda llojit që po ndodhet në Amerikë. Dhe nga kjo pikpamje ishte u reflektua për ata që shohin me një sy më të thellë fakti që ishte bërë një investim gjigant ke filmi Roma nga Netflixi që të fitonte Best Picture, por ishte buxheti i marketingut për filmin, për festivalet dhe për ceremonitë ishte shumë më i lartë se vetë buxheti i filmit në realizim. Por Roma nuk fitoi Best Picture, mendoj që do të ndryshoj planet e Netflixit, me që ata provuan ta marrin këtë. Dhe ishte interesante që po themi njëri nga filmat më serioz konkuronte dhe vinte nga një studio e re, po e quaj, apo një format tjetër siç është Netflix. Sigurisht, edhe jo vetëm që vinte nga një format i ri, por gjithashtu vinte me një frymë të re brenda Netflixit. Ai nuk është film klasik i Netflixit, është një film që është klasik i një Hollywoodit të Golden Age, domethënë me shotet mëdha, autor, me një regjizor shumë të provuar që bardezi, tema etnike, domethënë siç fitoi dhe Oskarin për foreign film, domethënë që ishte një gamble, ishte një bixhos që mori Netflixi për treguar që është shumë më i madh se ato dimensionet e internetit me një super picture. E megjithatë humbi këtë, por gjithashtu ajo që ra në hije është fakti që Spike Lee gjithashtu ishte një regjisor që duhet ishte kandidat forefront i kinemasë amerikane, humbi gjithashtu regjisorin më të mirë sepse nuk ka ngelur në regjisorët e karrierës së tij, domethënë pak janë ata që kanë atë kontribut në kineman amerikane që nuk kanë best directing marrë akoma këtë çmim. Interesante diçka. Si edhe me Kreshnikun pak në bisedë. Kreshnikun në bisedë, Kreshnik, besoj jeni me në linjë, dua të di nëse edhe ti e prisje apo dhe si shumë të tjerë në një farë mënyrë u befasove me këtë, le të themi, çmimi i cili mori Oskar, është për folur shumë qoftë Roma apo edhe Bohemian Rhapsody, mendoje që do të fitonte? Faktikisht me sa kisha lexuar favoritet normalisht përpara mendoj që do ishte Rom, por gjithashtu dhe Green Book ishte të favoritet. Ajo që duhet përmendur me që su tha aty dhe është interesante gjithashtu, është fakti që një fitues shumë i madh moral ishte Black Panther, sepse është hera parë që një film aksion i zhanrit fantasy me një që flet për një superhero klasik është prezent për të fituar Best Picture. Është hera parë që ndodh në historinë e kinematografisë amerikane dhe nga shumë media përmendesin një fitore shumë e madhe e këtij filmi. Thjesht fakti që ishte konkurrent. Ti ishe i kënaqur me fituesin, nëse do të zgjidhje ti njërin ndër filmat që konkuronin për Best Picture, do ishte Green Book? Jo, unë do preferoja Rom sepse unë vi nga një shkollim europian edhe me shije pak me europiane. Rom është një film klasik europian që neve europianëve na rri më afër me llojin e kinematografisë, me llojin e fotografisë, me temporitmin, me gjithashtu dhe me storyn. Plus që është, siç thatë dhe ju në studio, është tipik një film autor, siç i themi ne, që ne në Europë jemi mësuar me këtë regjisorin prezent kudo. Në këtë rast, Alfonso Cuarón kishte bërë praktikisht çdo gjë që mund të bënte, kishte bërë dhe drejtorin e fotografisë, kishte bërë montazhin, kishte bërë skenarin, normalisht ishte edhe regjisori, normalisht ishte edhe një ndër producentët. Është vërtet. Kështu që unë isha për Alfonso Cuarón dhe për Rom. I cili le të themi fitoi si regjisori dhe për kamera më të mirë, apo jo, kështu që deri diku natyrisht fitosh çmimin, duhet të fitonte çmimin. Patjetër nuk është njësoj, por le të themi që të paktën u bë. Roma mori shumë vëmendje këtë vit, edhe gjithë janë duke folur për Romën, gjithsesi në një farë mënyrë Netflixi ja doli që të
fitoi po themi këtë reputacion për një film realisht serioz, siç po thua edhe ti Kreshnik. Nga ana tjetër, Green Book nuk është një film i keq, është një film për mua shumë unik në llojin e vet. Është një film shumë kontroversal me shumë edge, është një thik me shumë presa që themi, sepse është një film që targeton qartas në mënyrë shumë unike problemin e racës në Amerikë. Pra është një zezak që është pianist klasik, që nuk është i blender, nuk është i shkrim atë kulturën zezake të viteve të kohës, viteve 50-60, ndërkohë që është një bardh që i thot dikun mes filmit që unë jam më zezak se ty, duke dëgjuar Aretha Franklin e gjitha Little Richard, gjitha muzikën e pasur zezak, dhe ky është komplet i alienuar pasi ka studiuar në Leningrad për muzikë klasike. Domethënë është një film ku të gjithë karakteret i define stereotypes. Domethënë i shkojnë përkundër klasikëve të stereotipeve të tyre. Ndërkohë kishin quajtur si Driving Miss Daisy i kthyer Soprano. Mund padyshim se këto janë ato formatet që punon Hollywoodi, por nga ana tjetër që shumë e rëndësishme është një boss i zezak i viteve të asaj kohe me një shofer të bardhë. Edhe e gjithë kjo në vetvete domethënë ishte një me shumë të drejtë, domethënë jo pa qëllim, jo pa merit, se pavarësisht në krahasim me Romën është një lloj picture. Nga ana tjetër flasim dy powerhouse actors që ishin gjigant, domethënë nga pikpamja e aktrimit që nuk diskutohet, që ishte një film i shkëlqyer në llojin e vet. Por Roma kishte atë big picture që i mungonte Hollywoodit prej kohësh. Qëndrojmë pak tek aktrimi pra. Rami Malik fiton, do ta sjellë pak Kreshnikun në bisedë në këtë momente, sepse Bohemian Rhapsody ishte gjithashtu njëri ndër filmat që konkuronte, po themi, por ishte Rami Malek i cili triumfoi me portretizimin e Freddie Mercuryt. Çfarë mendove për këtë Kreshnik? Unë do më thënë qoftë se kisha diçka që kishe interes për mua dhe që bëja shumë tifozlik se çdo kategori tjetër ishte pikërisht kjo e aktorit më të mirë. Unë jam i fan shumë i madh i Rami Malek sepse e kam njohur nëpërmjet serialit i cili e bëri shumë të famshëm, Mr. Robot, që është një ndër serialet më të mira që unë kam parë, domethënë një ndër prodhimet. Edhe Rami është fantastik aty siç është fantastik edhe te Bohemian Rhapsody. Më pëlqeu jashtëzakonisht shumë ndryshimi që ai kishte bërë sepse janë dy personazhe komplet të kundërt, në qoftë se te Mr. Robot ai ka një hacker i cili është fare nuk dialogon, nuk ka qef dalin publik, ka probleme me marrëdhëniet me njerëzit. Këtu kemi komplet të kundërtën, kemi këngëtarin e Queenave që Freddie Mercury, i cili që personifikon atë shumë mirë. Domethënë është një transformim shumë i madh midis dy personazheve, pavarësisht se ka të përbashkëta si gjithmonë. Për mua është një aktor fantastik dhe jam shumë i lumtur që fitoi realisht. Dhe mendoj se do e shohim shpesh duke marrë çmime. Mos harrojmë që ky ishte çmimi i parë, sepse edhe përpara Golden Globit edhe ai kishte fituar edhe Emmy Awards për rolin që sapo thash për te filmi Mr. Robot, te seriali Mr. Robot. Një aktor premtues. Megjithatë jam kurioze të di dhe mendimin e të dyve, duke qenë se të dy janë një regjisor. Shikojmë një regjisor të vlerësuar siç është Alfonso Cuarón, i cili le temi duket sikur po është ridimensionuar pak sa pozicioni i regjisorit. Nuk është më pozicioni ai klasik që është regjisori që ti merresh nga regjisorët. Po, e kam diskutuar shpesh edhe në familje këtë temë sigurisht. Pra nuk është më ai le temi regjisori klasik që jemi mësuar që rri mbrapa kamerave, që merret me aktorët. Tani regjisori bën producentin, bën montazherin, bën le temi drejtorin e fotografisë. Pra duket sikur është ridimensionuar ky pozicion. Po gjithsesi është një traditë e shkëlqyer e kinemave jo amerikane, e këtyre regjisorëve powerhouse që i bëjnë të gjitha. Ndërkohë ka qenë, domethënë, shumë regjisorë dhe ke Dogma 95 ka qenë një lëvizje e filluar vitet 90 që aty shpesh ndodhte që regjisorët ishin kameraman, por është një traditë në fakt e madhe në Hollywood që shumë regjisorë bëjnë të gjitha dhe ishte shumë e çuditshme se si ky mori rolin, sepse ky zakonisht punon me një nga këta drejtorët e fotografisë më të mirë në botë, i cili ishte i zënë në këtë kohë, edhe tha do ta bëj vet. Po ndërkohë ishte një film shumë personal. Kjo është ndoshta më për të shënuar sepse është një nga ato filma. Ishte për kujtimet e tij, mos gaboj, se kam dëgjuar një histori e jetës tij e ndërtuar Roma, emri vjen nga një lagje në Meksik. Është lagja e Roma ku ky ishte rritur dhe gjithë drama e këtij e familjes zhvilloi, ishte një shtëpi që ky e ndërton në mënyrë, është një film që do studiohet gjatë në shkollat e filmit, e ndërton deri në hiperrealizëm siç e kishte kujtimet e vet, gjithë dinamika e shtëpisë dhe kjo aktoria indigjene dhe kjo është për të shënuar në këtë Oscar sepse ishte hera e parë ndoshta që një aktore jo amerikane
nominohet për Oskar, ishte mbas Selma Hayek, domethënë që është Holliwood, por që nuk ishte Holliwood, ishte aktore meksikane, dhe ishte indigjene, nga kjo pikpamje e pasuron atë peizazhin, por ky un kam lexuar gjatë mbi kujtimet e këtij mbi dadon që e ka arritur dhe i përgjigjet kaq shumë dhe shpesh dadoja e tij reale ishte në film. Ishte gati hiperrealist nga kjo pikpamje që është përkundër të gjithë trendeve të njohura të Hollywoodit që i zbukuron ngjarjet apo qoftë edhe të Netflixit që i bën të lehtësisht të përtypshme për publikun amerikan. Në fakt ky film shënon një trend gjigant që shkon në të kundërt në këtyre, nuk është një film me dinamik ngjarje, me skenar që ti pret disa ngjarje që zhvillohen pas një skenari. Jo, është i gjithë në mënyrë shumë meditativ, jashtëzakonisht i bukur ta shohësh. Domethënë, një nga mjetet e marketingut që përdori kompania Netflix është botimi i një katalogu me imazhe të filmit, sepse çdo imazh në vetvete është një vepër arti. Domethënë, jashtëzakonisht i pasur se fotografinë vetvete. Një armë sekrete e tyre ka qenë gruaja, e cila ka bërë, po themi, gjithë marketingun, edhe sepse është një fushatë e tërë që bëhet mbas skenave për gjithë atyre që votojnë, por lexoja një ndër gazetat ndërkombëtare për këtë, dhe ajo ka qenë një ndër sekretet e Netflixit për Romën. Po është interesante që thoni që se po flasim për këtë tani, që në vitin 2018 pra të vijë një film i këtij lloji, alla Tarkovski, domethënë edhe që ti thua që do të studiohet në kinematografi, pra një kjo është interesante në vetë. Absolutisht, po kjo është një trend që para disa vitesh ishte artisti, nëse e mbani mend, ishte një silent era, po që ishte një kështu breeze of fresh air, domethënë që e rifreskonte të gjithë atë landscape-in kulturor, edhe ai vinte nga Franca për shembull, si lloj filmi. Po kjo është e bukur, ndoshta fuqizimi i këtyre Netflixit, Amazonit dhe të tjerave si këto e ka diversifikuar peizazhin. E ka diversifikuar dhe ka ngjallur një ri dimensionim të kinemas, është më e kinemea, sepse Hollywoodi dashje pa dashje filloi të marrë atë trendin e Spider-Man-ve dhe u bë një park lodrash, u bë një disnifikimi i gjithë Hollywoodit, kështu që këta gjetën një window of opportunity kompani të mëdha si Netflixi për t'i treguar që janë më Hollywood se Hollywoodi in their best game. Ndërkohë dua të pyes dhe Kreshnikun, në fakt ato çmime që ndahen, çmimet që vlerësohen edhe nga vetë, le të themi, ambienti i artistëve, i regjisorëve, a janë vërtet dhe filmat që edhe vetë publiku pëlqen, sepse për shembull ju flisni për Romën si një film autor, film pa diskutim shumë i merituar dhe me një nivel shumë të lartë, por që di që në fakt sallat kur është transmetuar filmi nuk ka patur, le të themi, si thuhet, blockbuster. Pra, te mbushje të kinemas. Si do të kishte Spider-Man për shembull Into the Spider-Verse. Për shembull, po. Kështu që si mendon në fakt, si qëndron ky raport pra i shijes së kritikës edhe natyrisht edhe të publikut të thjeshtë që mbush sallat e kinemave? Se di, unë po shifja pak përpara për kuriozitet pikërisht box office-in e Roma dhe ishte diku të 30-40 milion dollar humbje në kosto e prodhimit me koston që kishte nxjerr nga kinemaja. Kështu që zakonisht publiku përgjithsisht edhe kur në sallat kur shfaqet Tarkovski përgjithsisht ishin bosh. Shteti grek ka pas financuar që të mbante sallat hapur për Teo Angelopolisin, i paguante shteti grek nga taksat e veta, thjesht që filmi mos trinte vetëm 3 ditë saç publiku do e donte, po trinte më gjatë. Kjo është faktikisht ndarja më e madhe e kinematografisë europiane nga amerikane është pikërisht kjo. Kinematografia amerikane është realisht një biznes, është realisht një fabrik, domethënë është ajo që i quhen korporate mirëfillt, ndërkohë që në Europë ne bëjmë filma duke menduar për artin. Kjo pastaj këtu hapet një diskutim shumë i madh kush ka drejtë dhe kush nuk ka të drejtë, por kjo është diferencë e madhe. Dhe zakonisht filma si Rom nuk para preferohen nga publiku i gjerë, sepse edhe për këtë lloj temporitmi ne jemi mësuar tani po të vej mirë, po të veni re, filmat e sotëm kam një temporitem në montazh komplet tjetër. Nuk ai lloj montazhi që mua m'pëlqen shumë edhe shumë njerëzve profesionistë i pëlqen shumë, nuk është më i pranueshëm nga publiku i gjerë. Ne jemi mësuar me Instagram që storat nuk i kanë më shumë se 5 minuta, domethënë është një lloj fast food ideor edhe vizual, që besoj se edhe teknologjia shërben shumë. Absolutisht. Por kjo ndoshta është edhe ngritja, prandaj jemi në moshën e artit të televizionit. Dinamik. Sepse Kreshniku pak më herët përmendi Mr. Robot, për shembull, tregon që është fan i prodhimeve televizive, dua të them, të cilat morën sepse Hollywoodi po prodhon tani më për Kinën, për Rumaninë, për Shqipërinë, për Evropën, pra
filma cilët flasin kudo njësoj dhe janë shumë të thjeshtë dhe pa nuanca, vetëm me shpërthime dhe hedhje dhe grushta, ndërkohë që televizioni tani përgjigjet nevojës për gjëra më të thella, gjëra më substanciale dhe të shkruara më gjatë. Ndërkohë risi, sepse ju përmendët se sa blockbuster win Oscar, ndërkohë që tash kjo jeta e post Oscarit është një fenomen tjetër i ri. Ndërkohë deri më sot në kinemanë amerikane, Oscart sigurisht shkonin pothuajse një hap me blockbusters. Nuk kishte shanse një film që të kishte marrë aprovimin e publikut të lije kaq pak në hije sa janë këtë vit, por fenomeni tjetër është që zakonisht buxhetet masi fitojnë Oscars, filmat kanë një rerun në theatrical dhe në botën ndërkohë fitimet e tyre në shitjet e kinema mbas Oscarit dyfishohen. Kështu që është sigurisht se kjo është një pjesë e kësaj gjithë sezonit të çmimeve, e njëjta që ndodh në Europë me festivalet, me Cannes, Berlin, gjithë filmat që janë art house mbasi kanë qenë në këto festivalet kryesore, sigurisht ngjallet interesi publike për distribucionin. E njëjta që do ndodhi, megjithëse këto filmat, domethënë sigurisht në Amerikë gjithmonë ka qenë një ndjekësit e kësaj kinema serioze, jo disnifikimi, domethënë që më tepër ka një target, një grup të caktuar. Kështu që këtu e gjetën atë space-in televizionet, sepse dhe komforti, rritja e cilësisë digjitale, cilësia e figurës televizion dhe këto sallat e projekcionit nëpër shtëpia. Tërhiqja hyjeve të mëdha. Sigurisht dhe kjo bën që në fakt ajo që është shumë interesante është rritur numri i shikuesve të kinemas, megjithëse po bie numri i të vajturit në kinema. Kjo është një gjë që pak njerëz e shohin, kujtojnë se me këtë kinema në shtëpi, por kjo kinema në shtëpi ka dhënë një boost, domethënë ai kontenti vizual që konsumohet sot është si në asnjë periudhë tjetër të kinemas amerikane. Pavarësisht se shkojnë më pak kinema, por shohin më shumë filma. Mirë, dhe një pyetje të fundit të dyve, po e nis me Kreshnikun. Ju jeni të dy regjisorë të rinj, keni hedhur hapat tuaja në të rinj. Mirë, të rinj. Mirë, okay, besoj që Andamioni është pak i ri, le të themi, jo në kuptimin e moshës, po në kuptimin e realizimit profesional. Jo, dua të di. Mjaftoshëm e realizuar. A janë vërtet çmimet Oskar ku natyrisht syti kanë të gjithë dhe të regjisorët i referojnë atyre? A janë për regjisorët sot çmimet Oskar vërtet një pikë referimi, frymëzimi? Ka ndryshuar raporti me statujën, me çmimin në vetvete? Jo, mendoj që nuk ka ndryshuar, mendoj që patjetër është i pikë referimi, me që jemi këtu, unë se doja të përmendja, dua të përmend edhe Jorgo Lanthimos, që është komshiu jonë, edhe ai ishte kandidat gjithashtu për të fituar Oskarin si regjisori më i mirë. Unë e kam shumë për zemër, e kam njohur me Doktuth, edhe vazhdon të bëj filme shumë të mirë. Për shembull, për të marrë këtë shembull pikërisht të Oskarit dhe të regjisorëve, ka shumë histori të regjisorëve europian që shkojnë për herë të parë në Oskar me filma vendas, edhe konkurrojnë si filmi më i mirë në gjuhën e huaj dhe pastaj përfundimisht vendosen në Amerikë dhe nuk shkputen më. Një nga këto është edhe Jorgo Lanthimos. Dhe realisht maksimumi mbaja piramidës të urdhë? Po, me dhe favorite. I cili kishte plot 3 aktor nga kasti vetë që kandidonin si aktorët më të mirë, jo protagonistë dhe. Kështu që edhe kjo është për të theksuar, sepse thuhet që ai punon jashtëzakonisht shumë mirë me stafin e tij, sidomos me aktorët, dhe kjo dhe favorit e vërtetoi. Po thoya që është goli më i madh i një regjisori është të fitojë Oskarin, për mendimin tim personal. Pavarësisht edhe çmimet europiane nuk është shumë interesante për rajonin, rajoni jonë dhe kinemaja. Ne harruam të përmendim që një film që më ndrejtonte vëmendje ishte Cold War i Polonisë. Ishte një film polak që na reprezenton më së miri ne si kjo pjesë e botës. Domethënë vende si Ballkani, si Shqipëria, po Kosova dhe gjithë vendet e rajonit që kanë dalë shumë mirë në festivalet ndërkombëtare këto vitet e fundit, kanë shumë stories, të cilat jam i sigur do të gjejnë rrugën për në Oscar. Shumë shpesh siç ndodhi me filmin Shok para pak vitesh, ishte një film i shkurtër. Ndërkohë ka shumë autorë të rinj të Kosovës, cilët janë të nominuar për Oscar për student film. Kështu që do të thotë që një ardhmë jo e largët, historitë e rajonit ton, po kur flas rajonit, flas një pan-ballkanizim, përfshirë dhe Greqinë, janë shumë afër, pasi si rajon, sot, domethënë gjithë rajoni i Ballkanit, nga Rumania, nga Greqia, nga Turqia, në Hungari, janë në forefront kinemas botërore, sepse të gjithë festivalet e kategorisë A është në listën e fituesve padyshim këto vite ka një peshë të jashtëzakonshme Ballkani.
Domethënë kanë qenë filma hungarez, filma rumun, filma turq, filma grek, bosnjak, po edhe të rajonit tashti ishte në Berlin film Maqedonas. Domethënë është një ardhme që plot shpresë për rajonin tonë. Edhe pikërisht Netflixi, Amazoni ndoshta do jenë windows of opportunity të kinemave të vogla që të kenë zërin e tyre që pse jo një ditë për Oscar, siç është dhe kinema meksikane, që është një kinema dytësore compared to Hollywoodi, kështu që por që po nxjerr ca emra shumë, ndajse regjisorë ka dominuar skenën amerikane të filmit me ato regjisorët meksikan, të paktën tyre 5 viteve të fundit. Absolut. Shumë faleminderit Çuna. Dakor. Ne vërtet ju falenderojmë Andamionin këtu në studio, falenderojmë dhe Kreshnikun që kishim në linjë të drejt për drejt. Natyrisht ju urojmë suksese të dyve, me siguri do të keni edhe ju planet tuaja dhe pse jo, ndoshta Oskar i mbas shumë për të thënë, po çmimeve, vetëm çmime natyrisht të mira. Të dëgjonim, të përmendim të dy.